Kleon po hy direkt tani te analiza e S&P 500 dhe aksioneve. S&P 500, besoj që po shikoni shumë qartë, 3 ditë rënje të thellë. Dhe kjo ka bërë po një gjë. Ka bërë një rritje graduale të vështirë, pa fuqi blerëse, mbas një rënje më të thellë, edhe një bear flag. Trend për poshtë, bear flag, trend për poshtë. Po ku shkon ky çmim? 5400 ose 5100 e kam unë zonën. Tjetër. Parafësisht këtu. Këta janë dy zona që kemi më poshtë. Është për të parë që a do gjej një double bottom, a do gjej një higher low këtu, po me aq sa po shikoj nga tregu, rënja që kemi pasur te kripto gjatë fundjavës pak, besoj dhe tregu i S&P 500 Nasdaq mund të hapet pak më thellë minus, është për të parë situata nesër të hënën dhe do shikojmë se si do hesi tregu. Nasdaq po një dhe gjë tani është e kjo zona retest e 19.000, kemi zonë 18.600, pasi kemi dhe zonë të tjera të 17.500. Nasdaq bin më thellë se sa S&P 500. Në këtë val S&P 500 ka rënë diku te 5-6%, kurse Nasdaq ka rënë diku te 7-8% minus. Nga për këtë vitin po flasim, po ka rënë më thellë këtu te kjo lëvizje. Është identike dhe kjo formimi i një bear flag, trend për poshtë, bear flag. Kjo zona këtu, që është bërë bear flagi, ka qenë një testim i 200 SMA-s te Nasdaq dhe te S&P 500 ka qenë testimi i 200 SMA-s. Kjo ka qenë testimi i 200 SMA-s këtu. Nuk e kam vënë 200 SMA këtu se nuk e përdor për vendimet e mia, por është një indikator që përdoret shumë nga investitorët e tjerë afat gjatë, afat mesët. Russell 2000 vazhdon këtë rënje, prapë dhe kjo mund të ketë një double bottom ose një rënje më thellë, ka përcaktuar ca zona këtu te 1930, mund të shkojë edhe patjetër mund të shkojë edhe më thellë, është për të parë. Kjo ka bërë dy vala për poshtë, gjatë kohës që Nasdaq edhe S&P 500 ishin akoma te all time highs te kjo periudha këtu, nuk po thynte strukturën Russell, është për të parë se si do na heci këtu. Kjo është për small caps, kompanitë më të vogla që janë në rritje. Kemi, do shikoj pak VIX, një në arsyet kryesore pse është ulur tregu, është sepse VIX është rritur dhe frika, kur rritet VIX, rritet frika në treg dhe volatiliteti dhe tregtarët dalin, sepse nuk duam të rrinë në një moment të paqëndrueshëm në treg. Nuk i pëlqen paqëndrueshmëria. Tregtarët duan stabilitet dhe investitorët afat gjatë duan stabilitet. Kur nuk ka stabilitet, këto tarifat, lajmet e tjera që po dalin, shumë faktorë të tjerë që ne kemi përmendur te segmenti tjetër, që është lajmet e eventet kryesore. Kur dalin këto gjëra dhe krijojnë paqëndrueshmëri, friksohen tregtarët dhe rritet VIX. Këtu ka qenë rënja tjetër, është ulur VIX, ka pasur një rritje graduale, pastaj një rritje tjetër të VIX-it, një rënje në treg. Janë të kundërt gjithmonë. Kjo është për S&P 500, nuk kam ndonjë ide të re, në ide të mirë për stocks. Këtë javë ishte ajo tregu korean që mund të shikojmë. Unë do të shikoj pak gjithë tregjet europiane, edhe kinezi, që pati këtë shitje momentale mbas këtij trendi, tu po bëhet një konsolidim, një zonë që po konsolidohet çmimi tani, pastaj ndoshta ikën për lart ose kthehet për poshtë, është për të parë. Edhe kak CAC 40 që është francezi, tregu francez, po shikoni këtu që pas këtij trendi e njëjta gjë, konsolidim. Dhe po bëhet bearish. Mund të jetë në rënje kështu dhe pastaj ndoshta shkon për lart, është për të parë se të valla. Por unë këtu nuk është që shikoj ndonjë shpresë për momentin derisa të RSI-ja të bëhet pak më i ulët.
pak më i shqitër këtu. Dhe te HSI-a, që është Hong Kongu, që është ajo. Po thyu këtë zonën e mezit të RSI-a, mund kemi një ulje të 50% të kësaj lëvizje që ka bërë, dhe mund përdorim Fibonacci. Për të parë ku është e zona, mund jetë këtu të 21.720. Këtu mund jetë HSI-a. DAX, gjithashtu, po një dhe gjë, ka thy këtë strukturën këtu të zona mezit të RSI-a, por zakonisht e manë dhe të zona 25. Mund të avizojmë këte që ta kemi për javën tjetër, shikojmë që a do gjene i support këtu, dhe pasaj të vazhde për lartë. Mund t'jetë një moment kyç që mund të anoj prapë për lartë DAX, tregu gjerman, se ka qenë një rritje të jashtëzakonshme tregu europian. Unë mendoj që do ketë pak probleme, sidomos që Gjermani ka industri për makinat, ka industri për produkte shtëpijake, për shembull, Miele, ke Bosch, ke këto tjerat që merren me prodhim, dhe besoj që do ndikohet shumë tregu gjerman edhe ekonomia europiane nga tarifat, është për të parë. Kemi dhe anglezin, ku është anglezi? Se pas kam këtu. Aq pak e dashkam tregun anglez. Se do anglin. Çfarë? Se do anglin. Shikojmë tani këtë. Sekond, FTSE 100. Se nuk lëviz pastër indeksi anglez, po është okay, nuk që ka keq. Që ka pak në rritje, si gjithë tregu europian që ka qenë pak në rritje, po konsolidohet këtu. Mund kemi një rënje më thellë, mund të gjejnë në një zonë këtu për shembull, RSI-a mbas kësaj testimit të 8400. Është për të parë situata. Prap tregon atë që do ndikohen dhe këto nga tarifat. Ka që ishte le të themi ajo pjesa e stocks.